Libri I Eksodit. Kapitulli 29. Kjo është ajo që do të bësh për t'i shuguruar në mënyrë që të më shërbejnë si priftrinj. Merr një temë të vogël dhe 2 desh pa të meta, disa bukë pa maja, ëmbëlsira pa maja të zëna me vaj dhe revani pa maja të lyera me vaj. Do t'i bësh me maj mielli të grurit. Do t'i vësh një shport dhe do t'i çosh bashkë me demin e vogël dhe 2 desht. Do t'a afrosh Aronin dhe bijtë e tij në hyrjen e çadrës së mbledhjes dhe do t'i lash me ujë. Pastaj do të marrësh rrobat dhe do ta riveshësh Aronin me tunikën, me mantelin e efodit, me efodin dhe me pektoralin, dhe do të ngjeshësh brezin e punuar artistikisht të efodit. Do t'i vësh mbi krye çallmën dhe mbi çallmën do të vësh diademën e shenjtë. Pastaj do të marrësh vajin e vajosjes, do ta derdhësh mbi kryet e tij dhe do ta vajosësh. Pastaj do t'i ofrosh bijtë e tij dhe do të riveshësh tunikat. Do të ngjeshësh Aronit dhe bijve të tij brezat dhe do t'i vësh mbi ta mbulesa kokash. Priftëria do t'u përkas atyre për gjithë jetën. Kështu do të shugurosh Aronin dhe bijtë e tij. Pastaj do të ofrosh demin e vogël para çadrës së mbledhjes. Dhe Aroni dhe bijtë e tij do të vënë duart e tyre mbi kokën e demit të vogël. Dhe do ta therrësh demin e vogël para Zotit në hyrje të çadrës së mbledhjes. Do të marrësh pastaj gjakun e demit të vogël dhe do të vësh me gishtin tënd mbi brirët e altarit dhe gjithë mbetjet e gjakut do ta derdhësh në këmbët e altarit. Do të marrësh gjithashtu gjithë dhjamin që mbulojnë zorët, bulën e ngjitur me mëlçin dhe 2 veshkat me dhjamin që kanë sipër dhe do t'i tumosësh mbi altarin. Por mishin e demit të vogël, lëkurën dhe fëllëqësirat e tij do t'i djegësh me zjarr jashtë kampit. Ky është një flijim për mëkatin. Pastaj do të marrësh një nga desht dhe Aroni dhe bijtë e tij do të vënë duart e tyre mbi kokën e dashit. Pastaj do të therrësh dashin, do të marrësh gjakun e tij dhe do ta spërkatësh përreth altarit. Pas kësaj do të ndash në copa dashin, do të lash zorët dhe këmbët e tij dhe do t'i vësh bashkë me copat e tij dhe me kokën e tij. Pastaj do të tymosësh tër dashin mbi altar. Ky është një holokaust për Zotin dhe një erë e këndshme, një flijim i bërë me anë të zjarrit për Zotin. Pastaj do të marrësh dashin tjetër dhe Aroni dhe bijtë e tij do të vënë duart e tyre mbi kokën e dashit. Do të therrësh dashin, do të marrësh prej gjakut të tij dhe do ta vësh mbi bulën e veshit të djathtë të Aronit dhe mbi bulën e veshit të djathtë të bijve të tij, mbi gishtin e madh të dorës së tyre të djathtë dhe mbi gishtin e trashtë të këmbës së tyre të djathtë dhe do ta spërkatësh gjakun rreth e qark altarit. Do të marrësh pastaj nga gjaku që është mbi altar dhe nga vaji i vajosjes dhe do të spërkatësh Aronin dhe rrobat e tij, bijtë e tij dhe rrobat e tyre. Kështu do të shënderohet ai dhe rrobat e tij, bijve të tij dhe rrobat e tyre bashkë me të. Do të marrësh edhe dhjamin e dashit, dhjamin e bishtit, dhjamin që mbulon zorët, bulën e mëlçisë, 2 veshka dhe dhjamin që është mbi to dhe kofshin e djathtë, sepse është një dash shenjtërimi. Do të marrësh edhe një bukë, një ëmbëlsirë me vaj dhe një revani nga shporta e bukës së ndorme që është para Zotit. Dhe të gjitha këto gjëra do t'i bësh në duart e Aronit dhe në duart e bijve të tij, dhe do t'i tundësh si një ofertë e bërë përpara Zotit. Pastaj do t'i marrësh nga duart e tyre dhe do t'i tymosësh mbi altarin, mbi holokaustin si një erë e këndshme para Zotit. Është një flijim i bërë me anë të zjarrit Zotit. Pas kësaj do të marrësh gjoksin e dashit të përdorur për shugurimin e Aronit dhe do ta tundësh si një ofertë e lëvizur përpara Zotit, dhe kjo do të jetë pjesa e jote. Dhe nga dashi i përdorur për shëndërim do të ruash gjoksin e ofertës së lëvizur dhe kofshën e ofertës së ngritur që u takojnë Aronit dhe bijve të tij. Ai do të jetë nga ana e bijve të Izraelit për Aronin dhe bijtë e tij një rregull i përhershëm, sepse është një ofertë lartësimi. Do të jetë një ofertë lartësimi nga ana e bijve të Izraelit që është marrë nga flitë e tyre të falënderimit, oferta e tyre për lartësim te Zoti. Dhe rrobat e shenjta të Aronit do t'u kalojnë bijve të tij mbas tij me qëllim që të vajosen dhe të shenjtërohen tek ata. Ai bir që bëhet prift në vend të tij do t'i vesh ato për 7 ditë, kur do të hyjë në çadrën e mbledhjes për të kryer shërbesën në vendin e shenjtë. Pastaj do të marrësh dashin e shenjtërimit dhe do ta gatuash mishin e tij në një vend të shenjtë. Dhe Aroni dhe bijtë e tij do të hanë në hyrje të çadrës së mbledhjes
mishin e dashit dhe bukën që është në shport. Do të hanë gjërat që kanë shërbyer për të bërë shlyerjen për të ushuguruar dhe shenjtëruar, por asnjë huaj nuk do të hajë prej tyre, sepse janë gjëra të shenjta. Dhe nëse tepron mishi i shenjtërimit ose bukë deri në mëngjes, do të digësh atë që mbetet në zjarr, nuk do të hahet sepse është e shenjtë. Do të bësh pra për Aronin dhe për bijtë e tij të gjithë ato që të kam urdhëruar. Do t'i shenjtërosh brenda 7 ditëve. Dhe çdo ditë do të ofrosh një dëm të vogël si flijim për mëkatin, për të larë fajin që ke bërë dhe do ta vajosësh për ta shenjtëruar. Për 7 ditë do të bësh shlyerjen e fajit për altarin dhe do ta shenjtërosh. Altari do të jetë një vend shumë i shenjtë. Çdo gjë që do të prek altarin do të jetë e shenjtë. Kjo është ajo që do të ofrosh mbi altar. 2 qengja motak çdo ditë për gjithnjë. Njërin prej qengjave do ta afrosh në mëngjes dhe tjetrin në të ngrysur. Me qengjin e parë do të ofrosh një të 10 e efës të majës së miellit të brumosur me një çerek hine vaj thjesht ulliri dhe një libacion me një çerek hine e vere. Qengjin e dytë do ta afrosh në të ngrysur, do ta shoqërosh me të njëjtin blatim dhe me të njëjtin libacion të mëngjesit. Është një flim parfumi të këndshëm i ofruar ndërmjet zjarrit për Zotin. Do të jetë një holokaust i përjetshëm për gjithë brezat e ardhshëm, të ofruar në hyrje të çadrës së mbledhjes përpara Zotit, kur unë do t'ju takoj për të folur me ty. Dhe atje do takoj me bijtë e Izraelit dhe çadra do të shenjtërohet nga lavdia ime. Kështu unë do të shenjtëroj çadrën e mbledhjes dhe altarin. Do të shenjtëroj gjithashtu Aronin dhe bijtë e tij që më shërbejnë si priftrinj. Do të banoj në mes të bijve të Izraelit dhe do të jem perëndia e tyre. Dhe ata do të mësojnë që unë jam Zoti, perëndia e tyre, që i nxori nga vendi i Egjiptit për të banuar midis tyre. Unë jam Zoti, perëndia i tyre. Kapitulli 30. Do të bësh edhe një altar për të djegur Temjanin dhe do ta bësh prej drurit të akaciës. Do të jetë 1 kubit i gjatë dhe 1 kubit i gjerë. Do të jetë katror dhe do të ketë një lartësi 2 kubitësh. Prirët e tij do të përbëjnë një pjesë të vetme me të. Do ta veshësh me ar safi, pjesën e tij të sipërme, anët e tij rreth e qark dhe prirët e tij do t'i vësh edhe një kuror ari. Do t'i vësh edhe 2 unaza ari në kuror në të 2 krahët e tij. Do t'i vësh në të 2 krahët e tij për të kaluar shtizat, të cilat shërbejnë për ta mbartur. Shtizat do të bëhen me dru të akaciës dhe do t'i veshësh me ar. Do të vendosësh altarin përpara verit që ndodhet para arkës së dëshmisë, përballë pajtuesit që ndodhet mbi dëshminë, kur unë do të takoj. Mbi të Aroni do të djeg temjan të parfumuar, do të djeg çdo mëngjes kur rregullon llambat. Kur Aroni ndez llambat në të ngrysur, do të djeg temjanin, një temjan i vazhdueshëm përpara Zotit për brezat e ardhshëm. Nuk do të afroni mbi të as temjan të huaj, as holokaust, as blatim, dhe mbi të nuk do të derni libacione. Dhe Aroni do të bëjë një herë në vit shlyerjen e mëkatit mbi brirët e tij, me gjakun e flisë së shlyerjes së mëkatit, do të bëjë mbi të shlyerje një herë në vit, brez pas brezi. Do të jetë një gjë shumë e shenjtë për Zotin. Zoti i foli akoma Mojsiut duke thënë: Kur do të bësh llogarinë e bijve të Izraelit për regjistrimin e tyre, secili do t'i jap Zotit shpengimin e jetës së tij kur do të numërohen, me qëllim që të mos goditen nga ndonjë plag kur do të bësh regjistrimin e tyre. Kjo është ajo që do të jap secili nga ata që paguajnë taks, gjysmë sikli, sipas siklit të shenjtërores. Dhe sikla është baraz me 20 kere. Një gjysmë sikli do të jetë oferta që duhet t'i bëhet Zotit. Kushdo që do të përfshihet nga regjistrimi 20 vjeç e lartë, do t'i jap Zotit këtë ofertë. I pasuri nuk do të jetë më tepër, as i varfri më pak se gjysmë sikli, kur do t'i bëhet kjo ofertë Zotit për të shlyer fajt e jetës suaj. Do të marrësh pra nga djemtë e Izraelit këto të holla të shërbimit dhe do t'i përdorësh për shërbimin e çadrës së mbledhjes. Ky do të jetë për bijtë e Izraelit një kujtim para Zotit për të bërë shlyerjen për jetën tuaj. Zoti foli akoma Mojsiut duke i thënë: Do të bësh edhe një legem prej bronzi me bazën e tij prej bronzi për t'u larë. Do ta vendosësh midis çadrës së mbledhjes dhe altarit dhe do të vësh edhe ujë. Edhe aty Aroni dhe bijtë e tij do të lajnë duart dhe këmbët. Kur do të hyjnë në çadrën e mbledhjes, do të lahen me ujë që të mos vdesin. Kështu edhe kur do t'i afrojnë altarit për të shërbyer, për të tymosur një ofertë të bërë Zotit me anë të zjarrit, do të lajnë duart dhe këmbët e tyre që të mos vdesin. Ky do të jetë një rregull i përjetshëm për atë dhe për parsarësit e tij brez pas brezi. Zoti foli akoma Mojsiut duke i thënë:
Gjej edhe aromat më të mira, 500 sikla mirë të lëngët, 250, do më thënë gjysma, cinnamon aromatik dhe 250 kanel aromatike. 500 sikla në bazë të siklit të shenjtërores, kasi dhe 1 hin vaj ulliri. Me këto të përgatitësh 1 vaj për vajosin e shenjtë, një parfum të prodhuar me artin e parfumierit, ky do t'jetë vaj i vajosis së shenjtë. Me të do të vajosësh çadrën e mbledhjes dhe arkën e dëshmisë, dryezën dhe të gjithë veglat e tij, shandanin dhe të gjithë përdoruesit e tij, altarin dhe tëmjanin, altarin e holokausteve dhe të gjithë përdoruesit e tij, legenin dhe bazën e tij. Do të shndërrosh kështu këto gjëra dhe do të jenë shumë të shenjta. Të gjitha sendet që u përkasin do të jenë të shenjta. Do të vajosësh dhe Aronin dhe bijtë e tij dhe do t'i shenjtërosh me qëllim që të më shërbejnë si priftërinj. Pastaj do t'u flasësh bijve të Izraelit duke u thënë: Ky do t'jetë për mua një vaj për vajosin e shenjtë brez pas brezi. Nuk do ta derdhni mbi mish njeriu dhe nuk do të përgatisni tjetër po ashtu. Ai është i shenjtë, do të jetë i shenjtë edhe për ju. Kushdo që përgatit të ngjashëm apo kushdo që e vë mbi një të huaj do të shfaroset nga populli i tij. Zoti i tha akoma Mojsiut: Gjej disa aroma, storaks, guaska e mirë, galban, aroma me temian të kulluar në doza të barabarta. Do të përgatitësh me to një parfum sipas artit të parfumerit, një parfum të kripur, të pastër dhe të shenjtë. Do ta kthesh një pjesë tjetër të tij në prush shumë të hollë dhe do të vendosësh pak nga ai përpara dëshmisë në çadrën e mbledhjes, kur unë do të takoj. Ai do të jetë për ju një gjë shumë e shenjtë. Por nga temiani që ke për të bërë, nuk do të përgatisni për veten tuaj më të njëjtën përbërje. Kjo do të jetë për ty një gjë e shenjtë kushtuar Zotit. Dhe kushdo që do të përgatis një temian të këtij lloji, do të shfaroset nga populli i tij. Dëgjuat lexim nga libri i Eksodit.